dashur miq, në pjesën e tretë kemi vendosur të përgatisim një kafe këtu të flasim për kafe, një nga pijet më të dashura të shqiptarve, me ekspertin, mjeshtrin e kafes Mario Buci. Mirë se erdhi, dashur Mario. Faleminderit që kam këtu. Edhe është gjithmonë bukur dhe këndshëm kur flitet për kafen, ëh? Teksa shoqërojmë gjithashtu dhe me një kafe. Po, do ta bëjmë një kafe ta konsumojmë. Do bëjmë moka. Do të bëjmë moka, sepse ne fakt do të flasim sot për katër llojet e kafes, më të preferuara të shqiptarve që janë kafja turke, le të themi ajo tradicionalja, është kafja ekspres, kafe moka dhe kafja amerikane, ka hyrë dhe ajo në treg. Po e kërkojnë shumë në treg. Ka filluar, po, se thonë që është më e lehtë ajo, se gjithë të tjerat. Se ka shtesë ujë mbrënda, pra është në fakt është një ekspres normal dhe pastaj shtojnë ujë të nxehtë. Po, ajo ka dhe këtë, se ti nuk e pi atë si çaj apo si limonadë, ti e merë dhe pi nga dalë, pak të në amerikanë dhe shumë e praktikojnë. Që do të thotë që një kafe vetëm, ti ekspres mund të apish gjatë gjithë ditës të holuar dhe do të thotë që merë më pak kafe dhe është jo ndërkosh gjatë ditës. Mie, ne kanë menduar mirë këtë gjë amerikanët, me thënë të drejtë. Mund të jetë një lloj amerikanate, po mendoj që është e shëndetshme këtë herë. Nga halli, në fakt. Nga halli kanë nisur. Në ditë botërore. Vërtet. Kanë sjellë ushtarët, po. Ushtarët amerikanë, kur erën në Europë, nuk e konsumonin dot ekspresin dhe prandaj edhe duan ta hollonin. E shtuan në sasi dhe konsumuan atë kafe që pinin në Amerikë. Edhe shpikën kafen amerikane, që gjithashtu shkon shumë mirë për mëngjes etj etj. Për gjithë ju që se keni pirë kafen e pasdites, sot është momenti të filloni ta përgatisni bashkë me ne, sepse ne me Marion kemi vendosur që sot të realizojmë kafe moka në studio. Të pim nga një kafe të dy dhe ndërkohë flasim pak për kafen dhe për të gjitha këto lloje kafesh që pëlqejnë shumë nga shqiptarët. Fillojmë atëherë. Tregojmë pak ekspresin njerë, ekspresin e kafes moka. Kjo quhet kafe moka, për shkak se është kjo. Kjo quhet moka pot. Ajo quhet para aparatura, le të themi që realizon kafen moka. Po. Dhe prandaj edhe pjesën tjetër të aparaturës, po që vendoset sipër. Kjo është pjesa e filtrit, e filtrit të sipër. Vendoset pak sipër sa për të krijuar ide për të kuptuar që ja, pra, bëhet fjalë ky ekspresi. Ka forma të ndryshme që mund t'i gjejmë, është ajo tjetra që është pak si më e rrumbullakët, më e kënde, le të themi. Tani kanë filluar shesin edhe në supermarketet vogla të lagjes. A vërtet? Po, është vërtet. Ka gjithandaj. E preferojnë shumë edhe të kafen moka. Okej. Po kafe moka, pse çfarë historie ka dhe shiko, si ka lindur? Kafe moka është numëron sot. Ndërkohë edhe bëjmë kafe, nëse duam ta pim para se të ndodhë programi. Numëron sot 90 vite. Pra shpiku në 1933-shin. Dhe ai që shpiku ishte një inxhinier në këtë rast dhe bëri këtë formatin. Po. Dhe menduan që të bëjnë një ekspres po për në shtëpi. Sepse atëherë aparaturat e ekspresave ishin për lokale, gjithato të pamundura për të pasur në shtëpi. Edhe shkenca atëherë nuk ishte kaq e teknologjia sigurisht si sot që gjërat bëhen më të prekshme për të gjithë. Atëherë pra, ndërkohë jemi duke mbushur me kafe, për sekretin një kafe moka gjatë kohës që edhe flasim për të, por edhe tregojmë përgatitjen e saj. E rëndësishme është që ta hedhim kafen këtu, të mos të natalijash. Duhet të ngjeshur mirë, duhet të ngjeshur apo jo? Jo shumë fort. Jo shumë fort. Sepse duhet që të dali dhe në sipërfaqe, pra duhet të fillojë të bëjë procesin e ujit, të dali lart. Kështu që nuk është se ngjeshim shumë fort. Ndërkohë më herët e mbushëm me ujë atë. Po, mbushëm ujë atë. Dhe një detaj që nuk duhet të kalojmë asnjëherë filtrin e ky është filtri shkarkues. Asnjëherë më shumë ujë se sa. Kjo valvula që shkarkon. A ja, këtë për shkak të presionit. Po, asnjëherë nuk duhet ta kalojmë. Ja, mësuam një gjë. E bëm këtë. Vendosim pastaj. Kaq thjesht që përgatitet kafe moka dhe në fakt ka një gjë të bukur sepse mbush shtëpinë me shumë aromë. Në momentin që un jam rikthyer nganjëherë, jo gjithmonë kam kohë ta përgatis kështu, po nganjëherë e bëj me shumë dëshirë sepse ka një aromë shumë të mirë shtëpia, merr një aromë shumë të mirë kur bëhet kafeja edhe shumë e shishme. Atëherë, pse nuk e mbyll kapakun Mario? Që të shikojmë procesin, shohim edhe kafen që do dali. Dhe kur fillon dhe shkarkohet kafja, atëherë e mbyllim që të mos na bëj pistë dhe të mos e dalë përpej kësaj. Mirë, Mario, atëherë m'ale përgjysëm historinë e kafes moka. Dhe u detyruan të bënin këtë pajisje për në shtëpi. Dhe ky zotëria që e bëri këtë aparatur, që bëri mënyrën se si, e shiti dhe krijuan pastaj formatin e kafes. Po? Që nuk konsumohet në ekspres, po konsumohet në këtë lloj aparature, sepse ka bluarje ndryshe. Pra një ekspres është pak më e hollë në bluarje se sa kjo. Pra siç ndahen edhe kategoritë, për shembull kafja turke, kafja moka, kafja ekspres, edhe kafja e filtrit, kanë të gjitha këto një format ndryshe të bluarjes në mulli. Pra turkja ka shumë të imët, ekspresja ka pak më sipër turkes, pastaj moka është pak më sipër dhe kafe filter, jo amerikan, o filter. Po filter. Ajo ka shumë herë më të trash, pra
kanë kategoritë ndryshme që të bëjt edhe kullimi i tyre në mënyrë perfekte. E qartë. Cila është kafja e filloj të bëjt? Filloj. Oh, sa mirë, atarin do të ndjejmë dhe aromën e këtu në studio. është ka që thjesht, në fakt të bëjt shumë shpejt. Kjo lloj kafeje. Mbaroj, ka që ishte? Ka që ishte. Së mu duke si kur të mbaroj gazi, jo, u bë kafja, ka shpejt ishte. U bë gati. Ka shpejt ishte. Atër ta edhe në pak në përfilxan. Faleminderit, faleminderit. Ja dhe Mario, me kafen e vetë. Të lumëshin duart, Mario, edhe mirë se na erdhe. Me kafen tënde. Mirë se me kafen tënde. Erë mirë. Tani jam mikë shpis, kështu që... Mirë se na erdhe. Ka vërtet një aromë shumë mirë. Ka, sa aroma është fantastike. Cila është mes të gjitha këtyre llojeve të kafeve që shiten në tregun tonë? Ëh, janë të panumërta sot. Kanë hyrë të gjitha llojet e kafeve. Cila është më e preferuara e shqiptarëve? Tani shqiptarët preferojnë deri dikur ka qenë kafja turke. Nuk e di vazhdon akoma qëndron në vend të parë. Jo, nuk është në vend të parë. Tani ka marr forë shumë të madhe, ka marr ekspresi. Pra kafja espresso, se e themi ekspres për ekspresi reparatura. Kafja espresso ka marr shumë fuqi. Shkak sigurisht janë lokalet që ekzistojnë pafund në vendin tonë dhe gjithë shkojnë dhe konsumojnë edhe duan kafe në ekspres. Po ka një gjë kafja, kur mësohet goja, shqisat, kur mësohen me atë produkt, pastaj ngel aty dhe të duket pak e vështirë të kalosh në një produkt tjetër. Të ndryshosh. Ndryshosh. Kjo është e rëndësishmja. Këtu kemi një format shumë interesant, pra është, okej, është deri diku si ekspresi, pra si espresso, por është... është pak më e hollë, por shumë e mëshishme është. Është dhe viskoze, në fakt, nuk është dhe aq e hollë. Thjesht nuk ka atë shkumën, do të thotë, që ka ekspresi, sepse në... Tu mungon gazi karbonik, pra nuk ekziston këtu brenda, dhe kjo e bën që të mos të ketë atë shkumën në sipërfaqe. E qartë. Presioni që ka nuk është aq i madh në shtytje sa që është edhe tek ekspresi, që është diku 9 pjesë bar, dhe që e bën dhe shkumën kaq të trash, kaq të... që nuk është normalisht nuk është gjë e mirë. Pra, në botën e kafes, këto janë kafet më cilësore dhe më të mirat. Me filtër, amerikane ndoshta, e qartë. Këto janë kafet më të mira. Të gjitha kafet që kanë atë shkumën sipër atë kremit, ato propozohet janë kafe të lira, janë të forta, janë të dëmshme deri diku. Dhe prandaj ai thua neve që e pim se të gjitha të duam, por nuk pati një xhik shkum kafeja, më thuaj mua çfarë kafe është apo jo? Kjo është histori që vjen që nga kafja turke. Po të mos kishte... Si thonim kafes turke ne, ajo pjesa si... Ajka, ajka e kafes. Kajmaku, kajmaku. Si kemi pasën asaj, vite kemi arruar të dhe terminologjin tani. Ajka. Ajka e kafes. Pra nuk quaj kafe mirë turke, po të mos e kishtat, apo jo. Kështu që vazhdo në tradita dhe me ekspresin, nuk asë si. Nuk asë si. Gjithësësi është qështje edhe shije, shë pa tjetër se cili zgjedh të vetëm, po më thuaj, pra ekspresi vazhdo në tjetë më e preferuara. Po kafja filter, qëfar ndryshimi ka nga të tjerat? Kafja filter, sigurisht ka për filtrim, ka filtrat e letrës. Dhe kjo bën që të mbaj të gjitha grimcat që ka kafja brënda. Dhe del paka shumë si një format qaj. Pra del diku, ne konsumojmë një qaj kafeje në këtë rast. Që sigurisht ka të gjitha elementet brënda, nuk është se i mbaj në diqka. Filtrat janë letër, po janë letër e trash, dhe bën filtrim kullim të pastër. Ajo që ndikon shumë është prap mënyra të bërit në proces të hapur, që do të thotë, kur ne hedhim ujin nga sipër, njëti format është dhe, kemi bërë dhe një emision këtu. Po ndërkohë, të sof kafja. Kemi bërë një emision në dikur, që ka qënë me këto aparaturat e kimis, që ka qënë Chemex, një format i kafes filter në këtë rast. Po, para disa vitesh. Ajo është në hedhje të ujit nga sipër, me një temperatur për 98 gradësh, e cila nuk është se po ndikon shumë në djegjen e kafes. Pra, sa i shkon uji, fillon dhe e kullon direkt. Dhe aty kemi aroma shumë interesante. Pra hapen aroma, jo si punë e këtyre, asë moka dhe asë espresso. Pra aty hapen aroma të originës, nga e ka originë, nga e ka prejardin, si është toka, si është toka, do të thotë qëfar, do të thotë që në qëfë se është nga Afrika, kemi marur aromat e shie dhe aromë të piperave, si që është, si që janë këto erzat e Afrikës. Po e një taj që ndodhe dhe me vëndet e Kolumbis, për shumë, të Amerikës Latini, që janë aromat e luleve, pra aromat e pyjeve. Dhe ne që jemi specialist dhe arrim të kuptojmë të gjëra, përdorim kafe në këtë loj formati. Pra e përdorim në formën e pastrimit
le themi të llumit për shembull. Ose të kremit që ndodh në sipër që kanë në sipërfaqe si espresso ose si. Ku, okay, është një shijesh, por në zonë arritet kafja më e mirë ose prej nga vjen kafja më e mirë që shpërndahet më pas për botë. Më e mira nga të gjitha, më e mira nga të gjitha për mendimin tim, domethënë detë shumë kolegëve ndërkombëtar, është mbahet si Geisha Panama. Geisha Panama, kështu quhet, është formati, është varieteti Geisha. Është arabika, është 100% arabika, është një varietet shumë interesant dhe ka aroma të veçanta. Sigurisht në Shqipëri nuk e preferojnë shumë, sepse duke sigurisht një çaj aromatik, pra nuk e konsumojnë deri diku, duan të jetë pak më neutrale, të ketë kremin, të jetë e ëmbël. Ti vetë sa kafe pi në ditë? Lëren, unë nuk po e eliminoj dot, dhe vazhdoj akom me atë ritëm që kam për dikur. Sa? Nga 15 e lartë. Sa? 15 e lartë. Jo. Por, nëse nuk është se është në një lajm i madh, sepse unë i konsumoj të shkurtra, pra kafe të lehta, dhe për ata që nuk e din, kafet e shkurtra janë gjithmonë më të lehta nga kafet normale mbi gjysmë filxhani. Sepse ne kemi menduar që të shkurtrat janë më intensive dhe janë më të forta dhe marrim të gjata. Por atëherë, për ju që nuk e dini, fortësia e një kafeje është kafeina. Pra aty bazohemi që të gjithë. Si e pim kafen? E pim që të zgjohemi, të hapim sytë. Pra atëherë kemi kaluar direkt në formatin shkencor që është zbërthimi i kafeinës në filxhan. Por ne nuk mund të marrim një kafe të shkurtër dhe të ketë kafeinë sepse laboratorisht është zbërthyer që pas 8 sekondave në dalje fillon të zbërthehet kafeina. Dhe sa më të madhe ta pim, le të themi kafeja e shkurtër ka shumë pak kafeinë ose shumë pak kafeinë. Atë nuk është e fortë. Mund të jetë në shije. Ne kemi këtë gjë, me thënë të drejtën, po shkencore gjithë bota e kafes e ka deklaruar që pasi janë bërë zbërthimet, pasi janë bërë gjitha konsultimet, kanë zbërthyer që kafja e shkurtër është më e lehtë se sa kafja normale. E vetmja gjë që është, unë zgjedh kafe të jenë cilësore, mos kanë acid të fortë brenda, mos kanë shumë acide dhe aty pastaj zgjedh se ku dhe si do pi kafet. Po me tensionin si je? Jam 10/6. Pas këtë ullët ti, pra ndaj, se ata me tension të ullët e kanë luksin të pikë kafe sa të duan. Jo, edhe kur realisht, unë në ditë konsumoj 3 kafe, sepse të gjitha këto të shkurtra, po të mbledhim kafeinën që marrë në çdo filxhan. Atë mos na thuaj 15 kafe, duaj 15 glënka, duaj 15 glënka pi në ditë. Unë shto, më falë, deri dje dinim që kafja e shkurtër ishte e fort, shu që unë pi 15 e lartë nga ato të fort. Ekspres turke? Moka me filter apo amerikane? I pi të gjitha, i konsumoj të gjitha. Unë personalisht, unë preferoj shumë kafe në filter, por të origjinave të ndryshme. Pra nuk është se konsumoj vetëm një kafe, por filloj dhe i zgjedh, shkoj aty ku shiten kafet që janë mon origjina, dhe pastaj, se kam dhe profesion, e kam të detyrueshme që të mësoj dhe të mbaj shisa dhe gjithë kohës në formatin e tyre. E qarë. Sigla në lemëroj që jemi në fund, po për kafe në Amerikane, ne kemi bërë dhe program për tëmë, fakt para ca kosh, po si mund të kthejmë mokën apo ekspresin në kafe Amerikane? Si ta bëjmë në shtëpi? Shtoj muj. Pra, një filxhan dhe shtoj muj. Po, në një filxhan të qumshti, nga të që pim qumshtin. Në një kup të tjilë. Fiskë, theu, ja u bë kafe Amerikane. Ka që thjesht është. Dhe është e shëndechme, në mëgjes është e lezechme për ta shëqyruar me ushqimi, në fakt dhe shkon shumë gjithashtu, njësoj si qumshi apo pjetë e tjera. Mario, të falendrojë shumë që ishte sot me ne. Ishte kënaqësi dhe për mua. E shjuam këtë kafe dhe këtë biset të këndshme rreth kafes. Falendrejt dhe të uri punë në barë dhe i gjithmoni mirë pritur. Shumë falendrejt. Falendrejt dhe ta shumë që në ndoqët edhe për sot të takojmë i sërë së bashku nesër. Kalopë që mirë. Falendrejt.